Në Shqipëri të dhëna tregojnë se pavarësisht akuzave për shkeljet në ligjit në kryerjen e hetimeve, vetëm 2 prokurorë u shkarkuan dhe për 14 të tjerë u morën masat disiplinore gjatë 3 viteve të fundit. Me gjithë premtimin e prokurorit përgjithshëm Adriatik Lalla, kur erdhi në detyrë për të goditur korrupsionin në prokurori, të dhëna tregojnë se masat ndëshkimore kanë qenë të pakta. Materiali në vazhdim është një bashkëpunim i zërit Amerikës me rrjetin ballkanik të gazetarisë investigative. Gjatë 3 viteve të fundit, organi akuzës dhe sistemi gjyqësor në vend janë nënshtruar një reforme të thellë që synon të pastrojë sistemin nga gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar përmes procesit të vettingut. Mekanizmi i procedimeve disiplinore ka pësuar gjithashtu ndryshime rinjësore të cilat rregullohen tani më nga ligji për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Në fillim të vitit 2017, ky ligj u sfidua në gjykatën kushtetuese nga dy shoqatat e gjyqtarëve dhe disa nene të tij u shfuqizuan. Ky zhvillim ka dhënë efektet e para edhe në prokurorinë e përgjithshme, për dy zyrtarë të lartë të saj, të cilët po hetohen për shpërdorim detyre. Në muajin e shkurt, kryeprokurori Adriatik Lalla urdhëroi pezullimin nga detyra për zyrtarët e prokurorisë së përgjithshme Artur Selmani dhe Alma Muça, pasi lecuan akuzat dhe kërkuan 4 vjet burg para gjykatës së lartë për një person të dënuar më parë me burgim të përjetshëm për një vrasje të trefisht. Por vetëm pak kohë pas vendimit të pezullimit, masa u shua dhe kryeprokurori vendosi të rikthejë në detyrë prokurorët Selmani dhe Muça. I pyetur për statusin aktual të dy prokurorëve, zëdhënësi i prokurorisë së përgjithshme Albi Serani i tha Birnë se hetimet vazhdojnë, por ata janë rikthyer në detyrë pasi masa e pezullimit e kishte humbur fuqinë pas shfuqizimit në gjykatën kushtetuese. Prej vitit 2012, kur u ngjit në krye të akuzës shqiptare, kryeprokurori Adriatik Lalla premtoi në mënyrë të përsëritur tolerancë zero ndaj prokurorëve të dyshuar për korrupsion apo shkeljet e ligjit. Në fund të mandatit të tij, rezulton se vetëm një numër i vogël shqetësimesh janë adresuar përmes procedimeve disiplinore. Të dhënat e siguruara nga Birnë përmes një kërkese për të drejtë informimi në prokurorinë e përgjithshme tregojnë se në 3 vitet e fundit janë marrë 16 masa disiplinore gjithsej ndaj prokurorëve të gjitha shkallëve. Vetëm 2 nga 16 masa disiplinore sipas organit qendror të akuzës sollën shkarkime të prokurorëve, të cilët po hetoheshin më parë për veprën penale të korrupsionit. Prokuroria e përgjithshme i tha Birnë se 14 masat e tjera rezultojnë aktualisht të fshira nga dosjet personale të prokurorëve. Sipas drejtoreshës së kabinetit, Florida Ballauri, fshirja e masave disiplinore nga dosjet të prokurorëve ishte një detyrim i ligjit të mëparshëm të prokurorisë, i cili parashikon dhe afatet përkatëse. Sipas saj, ky afat ka kaluar për të gjitha masat e dhëna gjatë viteve 2014-2016. Çdo vit, Prokuroria e Përgjithshme dhe Ministria e Drejtësisë inspektojnë me qindra vendime prokurorësh dhe evidentojnë një seri shkeljesh veçantërisht në pushimin e hetimeve ose mos fillimin e procedimeve penale. Raportet e dy institucioneve të dorëzuara në kuvend gjatë viteve 2014-2016 kanë gjetur probleme në mënyrën se si prokurorët kryejnë hetimet apo zbatojnë kodin e procedurës penale. Në të njëjtën kohë, Prokuroria Përgjithshme ka shfuqizuar me 10 vendime të prokurorëve më të ulët, duke i kthyer çështjet për hetime të mëtejshme. Por pavarësisht shkeljeve të konstatuara, ndëshkimi në radhët e prokurorëve ka qenë minimal.